sotra është në fëk një gjë e cila vejet para veti kur të falësh në hapsin. Se pejgamberiun tha, lau ja'lam al-marru ma alayhi la waqafa 40. Thon me ditaj që po kalon para atij që janë tu fal ka pas me prit 40. Kështu tha pejgamberiun. Unë jam tu fal, edhe tash ti je ti po do me kalu këtu. Shumë njerëz e dinë te na se un kam zarar që po fal na pse më kaloj ai. Jo, un nuk kam kur një dëm që kalove ti. Po ti ke dëm që po kalon. E tha, me dit ki që po kalon shka ashtu bo. Jo këti shka ati bo të falë, për veti shka ati bo. Tha, ka pas me prit 40 këtu. Kanë thonu le mot, 40 vjetë ka pas me nejt ati. Të rritë falët ki, veç më sta kaloje. Për veti a i qëfar dëmë e ati bo, jo ati që ati u falë. E tash kanë thonë, a ka kjo zgjidhje? Ka zgjidhje. Kanë thonë, e vem një send para vendit ku jemi tu u falë na para veti, e ka emrin sotra. Shqip është sotrë mbules. Me ta mbulohë mund, s'ka më nësi sa është e vogël. Që këtë gotën e nëjë këtu, edhe jam tu u falu në qëtu. Ta shti si ta nëjë në këta ti ki drejta rahat, rahat me ka përcija ti parim. Për këta nëjët kjo, rahat, rahat ki drejta me kalim. Kësa i thonë sotra, ka thonë për nga marionë, sa të sëram, kur tu falni, më se nëri drejtë këtu këta. Drejtë kësar këtu, për të mangjarë pa kështu. Qështu. Mangjarë. Dhe po e nëve e drejtë këtu, ka thonë e merë karakterin ndështa druna zotë se kësa jetu i boti një ibadet. Apo, më knena pak, kështu, jo drejtë balit, më knena pak, edhe ta pastani të kaloj njërzit. Ama runa zotë, në gjamimi janë njës minu ato, gjigjimat e qajt. Ashtë dopsie gjemve shka si din sendet. Ashtë dopsie gjemve shka si din sendet. A ti shka të thotë, të bistik fort. Traktorin me kalën më ruqaj. Pun pa pun, kutura, kutura senda shajo. Gjamia ashtë sotre vet. Gjamia ashtë sotre vet. Aje ka murra të kol mu kol, prej këtë botët ndami kur t'hi mrena vetëm për këtë pun. Ajo vet ashtë sotra. Mrenda hin, ku t'jet lirë falu. Une për ju thamë haptas, si ta shif një dini njëri kësi pun të bon gjami, hish më si folgjë. Asoj të eshë, shkaj ka nu një shkelem, në kubet gjamiës në zatet e agje, thuj shko falë më le kupin, ajmë ka thonë. Kështu thuj, kështu thuj ju. Thuj, unë për e prishi ketë qështu, a ti më le kupin ka thonë me ta bëhë unë i ti qështu, a ma agje shko, që adresa kua. Kështu është puna me këta. A në hapsin, është mirë në fush, për shemë, kërë falësh, s'kenjë rrugës, s'kenjë më falë.